Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët në studion e emisionit pa gjurmë. Do të jemi së bashku për rreth 60 minuta, duke uruar të gjithëve dhe një javë të mbarë dhe nisim javën me rastin e një djali të ri dashur miq nga Korça, i cili ka humbur kontaktet me familjen në datën 19 janar, vetëm përpara disa ditëve. Në fakt, të premten e kaluar ne e mbyllëm me rastin e Enea Arixhiut, një rast urgjent që erdhi nga babai i tij, i cili telefonoi në studion e emisionit pa gjurmë, ishte duke na ndjekur dhe denoncoi se kishte humbur çdo lloj kontakte me djalin e tij. Zoti Vath, sot ndodhet me mua në studio, ka udhëtuar nga Korça dhe me njëherë përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Unë djalim ka ikë qy me 40 orë, e nderi me 11 janar unë flisnja. Pra kontaktin e fundit po më tërgojnë që e ke pasur në 11 janar. 11 janar, orën 10 e gjysë, kam folë më atene, s'kam folë më. Ju kujtohet telefonata e fundit, çfarë ju ka thënë në telefonatën e fundit? Vajti të kisha një fëmijë, unë kisha për të tuar gjë në spital, në faktën e fëmija më mi jetën. E në qodën, për i vogël, ishte mu mi jetën e në fëmija. Keni humbur nga kjo jetën? Tani, para një jave varosa. Gushëllime, më vika shumë kesh. Sa muaj ishte fëmija? Dy muaj ishte, na ima u mi jetën, miku e Po, më vika kesh. E në po menja shumë e fëmin. E në rasti këtit ishte vajtën me më tërguj 100 euro. Për problemi që kisha në atë momente me... Po problemi që kisha në spital unë. Dhe isha në spital, vajtën me më tërguj 100 euro, E që aty i binë orë 11, nuk mu përgjigjë më. Juve e keni denoncuar rastin që të premten e kaluar, unë ju kam pasur një lidhje telefonike që na ke dhënë detaje dhe çfarë dyshon, por për publikun e gjerë që vëna ndjekë në këto momente, ne do ndjekim një material dhe shumë që ja kemi kushtuar Enea Arixhiut, 22 vjeçarin nga Korça, për të mësuar se si ka humbur ai kontakte dhe më pas do të flasim gjatë me vllajin, sepse gjatë fundit të javës edhe ne, zoti Vath, kemi bërë disa kërkime, urojmë dhe shpresojmë të arrim sa më shpejt në gjurmët e Eneas. E ndjekim materialin dhe rikthehemi. Rast urgent? Një person që ka humbur në datën 11 janar, pra i bie vetëm përpara pak ditëve, por nuk e di nëse kemi foto, të dhënat është kujdesur stafit mi japi. Bëhet fjalë për 22 vjeçarin Enea Arixhiu, i ri nga Korça, kontaktin e fundit me familjen e pati më datë 11 janar të këtij viti, nga Hanoveri i Gjermanisë. Denoncimi për humbjen e Eneas e bëri babai i tij Vath Arixhiu, i cili puntatën e së premtes telefonoi në emisionin pa gjurmë gjatë transmetimit live, ndërsa kërkoi me urgjencë ndihmë për të birin. Ai tregoi dhe bisedën e fundit që zhvilloi me djalin mëngjesin e 11 janarit, ditë pas së cilës nuk pati më mundësi komunikimi. Që me datën 11 janar në orën 10 e gjysë nuk kam folë me djalin. Babi ka të ikë ke posta, ka të tërgojnë tjuna 100 euro. Vajti atje nuk më fola mo asë leke të më tërgojnë asë gjë. Nuk kam folë më më bëjnë një muje. E sa ditë që të përflatë më me djalin. 22 vjeçari prej 40 orë të vitit kaluar ishte zhvendosur në Hanover, Gjermanisë me kërkesën për azil. Kjo, për të riun korçar, ishte hera e parë që kalonte kufirin shqiptar. Pasi autoritetet nuk ja miratuan dokumentet për azilin, ja u aratis nga kampi dhe u bashkua me disa shqiptar të tjerë, me të cilët ndante dhomën. Gjatë telefonatave me familjarët, ai u thoshte se punonte në ndërtim, por asnjëherë nuk zbuloi emrat e shokëve me cilët ai punonte dhe ndante jetesën. Kjo ngjalli tek familjarët dyshime se Enea mund të jetë përfshirë në punë palishme. Babai i 22 vjeçarit kërkoi ndihmën e emisionit pa gjurmë, pasi në policinë e Korçës nuk i është pranuar denoncimi me arsyen se i biri ka humbur gjurmët jashtë territorit shqiptar. Kjo është historia e 22 vjeçarit nga Korça dashumi që ka shkëputur çdo lloj kontakti me familjen prej datës 11 janar dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Zoti Vath, do morfesh gjithë historinë e djalit, më thesh se është nisur në datat e para të muajit dhjetor të vitit kaluar. Data 4 dhjetor ka qenë. Ishte era e parë që Era parë. Që Enea nisi i drejt Gjermanisë. Era parë. Ai u vendos në cilin qytet? Në Hanover, më thoshte se jam. Në Hanover të Gjermanisë, po. Të Gjermanisë. E në më tha punoj, tha punë shumë ndërtim e kështu. Punoj, tha punë, tha. Se qa punë e tani, a i pëtë është ndërtim, për që qa punë e unë, nuk jam dini se nuk kam qeja tjene të di se qa punë e bota i. E qartë, e kuptoj, ju vetëm tjesh nga bizita telefonike, keni mësuar pak të dhëna që djali ju ka të reguar. Po, rrime nga dy shqiptarë, më tha mu. Po, sa rrita me e pyth se kush janë të shqiptarë. Po me ka unis fillimisht djali juaj? Vetëm fare, i ku pra arzil, më regjistu arzil, se ne bëjmë shumë vetë në shtëpi, jemi një qik të varpër nga kjo histori i kuaj.
A iku dhe mbriti në Hanover të Gjermanis. Arriti në Hanover të Gjermanis. Ju mori në telefon? Po, po, na mori, jam mirë, ta, fillova në punë, ta. Por ku ishte vendosur? Sepse sa vajti, besoj, nëse ka vajtu për azil, a i ka shkuar në institucione për të pësuar ato dokumentat, për të kërkuar azil ekonomik? E kishte kapi her policia, e kishte dhonë sa letra për azil. Nuk e di, a i ka bo ato letra të azilit, a si ka bo, nuk e di. Por, nuk jam dini. E qartë, por djali u tregoi se kishte marrë një shtëpi me qira. Po, morëm një shtëpi me qira me ato dy shokët tanë e ndajmë të dyja në qira. Nuk mësuat asnjë të dhënë se nga ishin shokët, nga cila zonë e Shqipërisë. Nuk më gallzovi se nuk e pyet asun se arrita me e pyet se nga janë nga si janë. Se i kishte shumë pak kohë si kishte ikur. E qartë, sepse nuk arrita me e pyet. Pas një muaji qëndrimi në shtetin gjerman, ai humbi kontaktet me po, ju. Pra iku në datën 14-tor dhe i humi ai, uma në unë se una u mora shumë me fëmin, me shpëtu jetën fëmisë. Dhe më vjen shumë keq. Ëmëre, u mora shumë. Paske humbur nga kjo jetë pikrisht. Të s'kisha çat bosha më tumenia me këtejna, tumenia me atë fëmin, isha shumë gjoj psikletit. Nuk kisha çat bënja më. Nuk e përballoj dot. U a dërgoi ato 100 euro? Jo. Nuk i tërgovi. Ju kishë dërguar herë të tjera para djali për të kuptuar në përmjet Western Union, që vë dërgonte, kishtë lënë një adres për të mësuar dhe ne të dhëna më shumë. Jë tërgovi vetëm njerë duket na 130 euro, vetëm njerë. Pak rëndë si ka shumë asa ka dërguar. Ajo që ne na intereson është që në atë letër që ti ke treqë në Western Union me ato para, pa dyshim që aty ka edhe një adres nga janë postuar ato para. Ju e pat adresën? Në Hanover, do të Hanover. Jo, Hanover po, po, Hanover është një qytet shumë i madh. Nuk e pash Andresa, se su... Nuk të shkonte në mendje sa i do mbiste. Nuk shkonte në mendje se i do nolte kjo historinë, nuk e pash. Gjatë kohës që ti flisje me djalin, flisje vetëm në lidhje telefonike, apo flisje edhe me kamër? Me kamër, me kamër flisje. Në momentin që ti flisje me kamër, ti besoj shikoj ambientet, kur djali... Po, i shikoni, i shikoni atë gjithë ambientet, në shpi ishin, në shpirite. Po nuk më dilshin ato shokët atit, nuk më dilshin e jirë, nuk shuane, nuk arrita me imësu se kush janë. Nuk arrita. Kështë shfaqën në një problem, djali ose kisha? Jo, probleme s'kishte, mas i venë, mas i loj gjoj, probleme nuk ishte. Ti si përba kisha arritur ta kuptoje se ndoshta mund të kishte në një problem, se kjo humbja e papritur që mbyllë telefoni, o është kapur nga policia dhe ka përfunduar pas sekurave, ose diçka ka ndodhur. Po le tjetë mburg, unë du vetëm të tjetë gjallë, nuk e le tjetë mburg. E besoj, po vetëm ti e gjallë du. Jo, e kuptoj qartë këtë pjesë që ti do të dish rëndësikat jetë mirë. Ta ke mirë, atë në du me ditë. Por dua të pyes sepse momenti që ti ke humbur kontaktet me djalin, ne kemi monitoruar edhe mediat në Gjermani. Dhe kanë dalë shumë lajme për arrestime të shumë shqiptareve në shtetin Gjerman. Prandaj unë po ti bëj këtë pyetje dhe më mirë kuptoj zoti Vath që në momentin që ti flisje me djalin, do shta isë të ka treguar shumë detaje për jetën që bënte në Gjermani për rreth një muaj, dhe si prind, edhe unë jam vetë prind, është pak e habitshme që s'kesh qenë në asë njëherë në atë shtetë, sa shkon me njëherë gjenë punën, gjenë shtëpin me qëra, Nuk e di se ta shpëgoj, nuk e di se nuk më plot. Jo, ti si baba dyshove, sepse a ju ka dërguar dhe para, do më thënë, po qineri, qineri, tërëtërë, që në dojnë nuk ishë një... është e habitshme, të shkosh në një shtetë dhe me njerë të sistemosh aq shpejt. E dyshove ti si baba? Punoj me 80 euro, më thoshte mu. Marë 80 euro në ditë, thoshte në dërtim. Prandaj të pyeta, për para sa i të nisej, kishte kontakte me njerës Gjermani, njerës që e prisnin, do t'i gjeni një vënd pune. Por nuk e dibe, nuk jam dini, a i vetëm se mësa i ka vetëm, thane, nuk jam dini, nuk e kishte. Por ti si baba, a ke dyshime? Një djarë 22 vjeqarë që niset i vetëm në një shtetë huaj, du t'ke dikë që ta mbështesi? Jo, po i ku në jërë në Greqi i këshuaj, punovi ati ke mollët në Greqi. I ku në jërë në Greqi, punovi ke mollët në 10 dite në erdi. E nga jo nuk i venja një dyshim, se nuk ishte djali zararit. Nuk është i zararit, nuk ishte djali zararit, si bote në i punë pista për në i gjo. Nuk ishte i zararit, nga jo. Por a ju tha se punon të në ndërtim? Po, aq më ka thënë, punon të në ndërtim. A i ditë e gjuhën djali? Ja. Por si me ndoni, si mund të punsoje a i në një vënd kur nuk di... Nuk e di. Jo, unë e di, pa dyshim, zoti Vath, unë e di që ju nuk dini asgjë, se po të dinit ju diçka, pa dyshim që zdo vinit në këtë studio. Po të pyes, ti si baba ke kuptuar, a ke dyshuar diçka, se ndoshta a i të ka gënyur dhe së të ka thënë të vërtetën. E në nuk dyshonja ka i, se në e dinja se kush ishte, e dinja se nuk u merte me gjonat ligë. E dinja, për e nuk dyshonja. Se a i këtu në korqë kur ishte, punote për 2.000 leka, për 5.000 leka, për 10.000 leka, sa ti dilë të punote. Nuk i përtoj e punës, letë themi. Po, nuk i përtoj e punës. E në ishte djallë punëtor. E në nga jo nuk ju trim një gjobën për atin. Nga jo su trim një prasi dhe gjohë për atin.
sepse edhe në Hanover ka shumë shqiptarë që kanë emigruar dhe ndoshta dikush që mund ta njohë historinë e djalit tuaj mund të lidhet me studion e mësonit pa gjurmë, ju jeni vënë me rak padyshim. Shumë gjithë shtëpia, jo vetëm po gjithë shtëpia. Anusi angret mjes të qajt, ndarkët vetëm qan. Im narane këy fëmijë se nuk dishim ç'a të bëjmë, nuk e dim, nuk e përballoshim dot më. E na ditë si mora telefon, mora vetëm nga kjo gjopë me ndirë sikletin asaj nusës. Vetëm t'ja iqin a sikletin asaj. Jo, po edhe ju si baba. Po në unë si baba, po në nusja se vetëm qanë, e ikim në dalim për jashtë. Se nuk e shikojmë dhëtë. S'kemi që atë bëjmë. Siklet nga fëmija, siklet nga kjo tjetëri, këtej nuk braballon, nuk... është shumë e vështira si ta braballoj këtë histori. Në momenti që ti shkëpute kontaktet me nenë, a e mori vesh lajmin a i që humbi vllajin nga kjo jetë? Edhe pse ishte foshnjë? Ja, nuk e mori vesh se fëmija tani na vdishin, para i jave na vdishin. Para një jave ka vdekur? Para i jave. Pra prej 11 shkurtit keni pasur probleme me shëndetin? Shumë e kishim këtu në Tiranë, ishte me dy brima në zemërën, e këto në ajo që në shpresa të gjithë, zbojt më othane, nuk u bë. Ngushëllime. Faleminderit. Vika keq, realisht që keni humbur fëmijën më të vogël nga kjo jetë, vetëm për para pak ditve, dhe keni Enean, që Enea është djali madh? Ky na e ka provolu ma te për shpirtin, na e ka provolu ma te për se rrim, vetëm me ndojmë për këtejmë, ku është, ku së është, mos e kanë vrarë, mos e kanë bënë, nuk e dim, se dim, jemi bo fare, nuk e dim nga të mbaj mo, nuk e mbaj në do të vetën mo, s'kemi që ta mbaj mo, nuk e kemi, shumë. Ka disponuar djali një numër celulari gjerman? Jo, flisim gjithë më në me i këshu flisim. Në përmjet Messengerit, besoj. Po ti nuk e pasur një numër të djalit? Ja, una ja. Po familjarë të tjerë kanë pasur? Ja. Messengerit ti sot është i mbyllur, i fikur? I fikur. Që me datën 11, në orën 10 e gjysë, e ka fol me mu në 11 kur e mora unë së mu përgjishme. Pra, ju e thërritët, tentuat a mernit në Messenger dhe a i nuk u përgjish nga nga tjetër dhe nga i moment nuk a qenë online. Fare, qyja ditë, no, nuk i kemi ronë telefonit për dit, nuk nga delë. Nërkohë që regjia puna e për fotot e djalituaj të Enea Rigjiu Dashumish, 22 vjeçari nga Korça i cili ka mbushëllë kontakti me familjen në datën 11 janar të këti viti nga Gjermania, babaj ti ka thënë se ndodhësh në Hanover të Gjermanis, por gjithësi e vërteta nuk dihet. Nuk e dim nëse ka qenë në Hanover apo në i vënd tjetër. Nuk e dim nëse ka qenë në Hanover, më thoshte mu se që ishte në Hanover. Po aty më thoshte jam në Hanover, më thoshte. Se unë s'kam qenë në Gjermani, nuk e dim. Pa tjetër. Zoti Vat, të tregova dhe pak më parë që ne jemi munduar të monitorojmë mediat gjermane, pikërisht rreth datës kur ti ke humbur kontaktet me djalin që ka qenë data 11 janar. Dhe i monitoruam këto media sepse na telefonuan disa emigrant që jetojnë në Hanover, Gjermanisë, kishin parë disa lajme për një arrestim të një grupi shqiptarve, po në datën 11 janar. Këti, ka marë asë i telefon, asë i gjithë, e nuk kam folë. Po dhe në burgë po t'ishte këtë o mërë të telefon. Qëfës është në para burgim, nuk i lejohet telefoni. Ndërkohë që ne kemi folur me një emigrant, në ka dhënë disa detaje realisht të ati arestimit të një grupi të madhë shqiptarësh, të cilët merëshin me shpërndarje të lëndve narkotike. Nuk e di. Se di. Unë duhet të shpjegoj që pamjet të cilat ne arritëm të gjenim në mediat gjermane, janë me blur, që të thot imazhi i personave të arestuar, të shqiptarve të arestuar, në datën 11 janar në Gjermani, nuk duket qartë. I kemi janë kaluar në kanalet YouTube të televizioneve gjermane. Por, emigranti që i ka parë, tregon që njëri për tyre ka një gjashmëri pikrisht me Enea Rigjiun, dhe i ka parë emisionit ditën e premte, ku ne bashkë kemi qënë një lidhje telefonike, dhe ju keni denoncuar si rast urgent u humbjen. Nuk e besoj. Se besoj se disë, disë të shpegoj.
Ne do kthemi bashkë nga monitori, do dëgjojmë së bashku emigrantin, çfarë na thot dhe kemi edhe ato plane të marra nga mediat gjermane, momentin që arrestohen pikërisht rreth drekës së datës 11 janar në Hanover. Është dhe lagja dhe vendi se ku janë arrestuar, do i ndjekim bashkë këto momente. Unë nuk e di, a keni pa ju atë fitën që u kam nisë, po më tukë si kur ti ishte e qënë që kam pa mramën të pas gjumë të Odeza. Ashtë kap një grup, para një javë të afesisht a kap, ose dy javë maksimum, a kap në Hanover me Shqiptarë Shqipërisë, jetë Kosovës. Me kam atë sheta dhe janë policia, kriminal që njëkin kështër që mbjeren me pisrice që përshesin, ata shqiqin aty të stacionit të jenë të Hanover. Edhe ju shqiqin kështu në goce që janë nën mosh 18. Edhe i kapën, i kanë kapën nuk e disa 3-4, por edhe ta që janë Shqiptarë Shqipërisë. Edhe jepte ajo gazetarë jepte që janë Shqiptarë Shqipërisë të rinë, thotë nga mosh 16-17-18-21. Por një që u kap aty ishte Shqiptarë edhe ishte 21 vjeç, por nuk e dhanë emën, ishte edhe me kapuç, po mu tuk origina sigur me sen ai quni që kërkote ai babaj nga Korça. I lutem, edhe një regjia, i lutem të hapim njëra të video dhe të ndaloj momentin e personi që është me atë rrethin e kuq, pasi babai po e shikonte dhe tha më duke se është i mbjerë. Edhe njëri lutem, ndërkohë që mund të shpjegoj zoti Vath, ende nuk jemi të sigurt nëse kemi të bëjmë me djalin tuaj, por dim nga burimet të sigurta, sepse është publikuar ky lajm në të gjitha mediat në Gjermani, që në datën 11 janar, shikojmë me vëmendje. Jo, ky jo, ai tjetri si ishte me komplet. Ai, atëherë e plejojmë edhe një herë videon, ju lutem, për të arritur tek momenti i dur, nuk bëhet fjalë për këtë shqiptar me këtë xhup ngjyrë blu. E plejojmë videon regjia. E ta shkojmë të plot dhe në momentin që babai do e bëj me gisht për kënga shqiptare, dyshon se mund të jetë djali i tij. E plejojmë videon, ju lutem, nëse kemi mundësi ta rishikojmë edhe një herë videon, sepse ishte një moment që babai dyshon se është djali i tij. Ndërkohë në mediat gjermane, zoti Vath, në datën 11 janar, ka qenë lajmi që është arrestuar një grup shqiptarësh të moshave nga 18 deri në 21-22 vjeç, të cilët shpërndanin lëndë narkotike. Ngjarja ndodhur në Hanover. Këtë lajm na informuan emigrantët tanë, të cilët sapo panë emisionin dhe panë foton e djalit tuaj, dyshuan se mund të ishte Enea Rigjiu. Po ta shikojmë nga këto pamje që kemi, imazhet janë të mbulur. Ndalojmë, e ndalojmë pak, ju lutem. Videon, bëhet fjalë ky person. Ja. Se ti e përshtypi që mund të jetë vajzë kjo që ka këtë kostumin. Nuk është. Nuk është, sepse personi që ne na i dërgoi këtë video dyshon për atë djalin që ishte rrethuar me atë rrethin e kuq. Jo, për këtë për këtë dyshove. Nuk është. Gjithsesi, e plejojmë videon. Në këtë pamje që ne kemi, që kemi siguruar nga mediat gjermane, po ta shikojmë me vëmendje imazhet e shqiptarëve të ndaluar nga policia, janë bërë me blur që mos të dallohen qartë. Dhe ne të dy e kemi shumë të vështirë për të identifikuar këta persona, dim që janë shqiptarë të arrestuar, por është të vështirë për të identifikuar personi. Po, ne këtu do ndalem. Nga trupi, gjatësia, nga forma e trupit, ti mund të arrish ta identifikosh. Po, por herë sa ta shikoj. Ndërkohë që do lidhemi në këtë momente me dëshmitarin zoti Vath për ta pyetur në shumë detaje, është zoti Gëzim Volaj, që unë dua ta përshëndes nga zemra, i cili menjëherë sapo ka parë emisionin Pa Gjurmë, menjëherë na ka dërguar këtë lajm të këtyre shqiptarëve të cilët janë arrestuar në datën 11 janar në Hanover dhe dyshohet të paktën se njëri prej tyre mund të jetë 22 vjeçari nga Korça, dashumiq, Enea Arigjiu, i cili kërkohet në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe ai ka humbur kontaktet me familjen pikërisht në datën 11 janar. I tha babai se do t'i niste disa para, disa të holla, por më pas telefoni i tij rezultoi fikur dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Enes, që jemi duke parë foton e Enea Arigjiut. Në këtë moment e kam një lidhje zotin Gëzim Volaj dhe e përshëndes. Zoti Gëzim, përshëndetje nga Tirana. Ndërkohë që do bëhet gati lidhja me emigrantin shqiptar që na ndihmoi pikërisht me një lajm të ndodhur në shtetin gjerman, por unë vazhdoj ta theksoj zoti Vath që ende nuk jemi të sigurt nëse kemi të bëjmë me djalin tuaj apo jo. Ndoshta mund të lidhet logjikisht data që ti ke humbur kontaktet me djalin lidhet me këtë lajm të ndodhur në Hanover të Gjermanisë, arrestimin e disa shqiptarëve, por ne ende nuk jemi të sigurt. Ne jemi munduar
të lidhemi me ambasadën tonë në Gjermani. Kemi çuar emailin zyrtar me gjithë dhënat e djalit tuaj për të bërë një verifikim, pikërisht edhe me lajmin që sapo e dham në këto momente të shqiptarëve të arrestuar, ndoshta ndonjëri prej tyre është Enea apo jo. Ato, di unë si ta shpegoj, unë du vetëm një është mburë këtë ta flej menjen, ta di se është mburë. Se tjetër doj, ku dhe jetë, ku dhe ta këtë bytë vetën, se ashtu i mbjen. Por, djali nuk ka pasur probleme që të shprejnë i kështu? Po, s'ka pasur ma si vend, ma si vend probleme. Ne e në kërë shëkojmë adhe në tonë punën tonë. E jemi kuptoj. Jemi punëtorë, nuk nga trojmi me njërës. E kuptoj, për ndoshta emigrimi, i ri, mund këtë gabuar. Nuk e div. E kemi emigranti në këto momente, do flasim dhe mund të apjusësht dhe vetë, Zoti Vath, për detajet të shumëta. Zoti Gëzim, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Odeta. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje, për të na ndihmuar pikërisht për informacionet e atij lajmi të ndodhur pikërisht në 11 janar në Hanover të Gjermanisë, ku janë arrestuar një grup shqiptarësh, ku dyshohet të paktën, gjithnjë themi dyshohet, se mund të jetë njëri prej tyre edhe 22 vjeçari nga Korça, Enea Arigjiu, që kërkohet në studion e emisionit pa gjurmë. Po, vërtet, Odeta, është arrestuar një grup shqiptarësh, po... Unë kam shumë të shumë se ashtë edhe Enea ndërta, se jam mulluar disa herë të shefat video, po nuk e imazhi ashtë imbulluar edhe nuk shqipet. E qartë, ndërkohë të lutem, ti ke monitoruar mediat në Gjermani, ke mësuar më shumë detaje, i munduar ta bëjmë dhe ne, po për shkak të gjuhës kemi pasur edhe probleme për ti monitoruar të gjitha mediat. Çfarë thuhet konkretisht? Janë arrestuar sa shqiptar, kush është mosha e tyre, ka dalë në një inicial i shqiptarve, ndoshta emrat jo, por inicialet a kanë dalë? Pa, unë e kam një gjuat disa herat video, edhe flitet për disa të rinë shqiptarë, që janë nga mosha 16, tash nështë ta moshën e kam dhënë edhe jëtë të sakt për unë të tyre, por që janë një grupë shqiptarë të rinë, edhe njëgën nga policia, kriminale, civile, që nga shtatori, tëtori viti kaluar, edhe janë kap tani. Në qëfar zonet të Hanoverit? Edhe këta janë kapë në Hanover, në Hoppanov, i takon shqip në stacionin kryesor të Hanover. E qartë. Duke shqitur lënë narkotike, minërin të goce që janë nën 18 vjeçare. Dhe të gjithë shqiptarët e ndaluar nga policia gjermane në Hanover janë shqiptarë të Shqipërisë? Janë shqiptarë të Shqipërisë të saktë, se kur i bëhet fjalë për shqiptarë të Kosovës, i thonë Kosovë Albana, kurse kur janë Shqipërisë, thonë Albani që... Ndërkohë, unë të falenderoj... Shumë saktë që janë të Shqipërisë. Nuk e di, nëse Zoti Vath ka në një pyetje, por emigranti thjesht puna përcillat e lajmë që... Qa do të pyetë, a i s'kam sua si loj emri, a s'kam qatë apurë... Pa tjetër, a i puna përcillat e lajmë i të ndodhur në... A ti ati për falim dhejnë si në lanit në lajnë. Unë kam një zëgjërim që ai për pat mundësi të lidhët me ambasadën, se ambasada dhe të pjetë informacionën. E qartë, e kemi bërë ne këtë gjë, Zoti Gëzim, jemi lidhur tashmë me ambasadën tonë aty në Gjermani, që kemi nisur të gjitha të dhënat, madje edhe lajmi që ju na dërguat për të bërë një verifikim, nëse kemi të bëjmë me së ndaluarve tashmë nga policia gjermane me Enea Arigjiun, apo janë të tjerë shqiptarë. Gjithsesi, unë të falenderoj nga zemra, sigurisht Zoti Gëzim, që me njerë nga telefonove që pe emisioni pa gjurëm të premten e kaluar dhe për rastin e 22 vjeqarit. Ska za, ju rojtë... Falenderoj dhe të përshëndes. Falenderoj dhe të përshëndes. Ndërkohë që unë do të përsëris dhe njerë të dhënat e Enea Arigjiu, duke e bërthirje gjithë shqiptarve tanë që jetojnë Gjermani, ndoshta mund të kenë detaje, si që bëri Zoti Gëzim Volaj, që u lidh në këto momente me studion e emisionit pa gjurëm live dhe na tregoj për një lajm të ndodhur në shtetin Gjerman për shqiptarët e arrestuar në datën 11 janar, ndoshta ndë një shqiptar tjetër që mund të ketë njohur 22 vjeçarin, mund të ketë informacione, mos të hezitoj, të lidhe direkt me studion e emisionit pa gjurëm, vazhdimisht i jap kontakte tona, ne kemi dy numra në dispozicion, i numër fiks dhe i numër celular që dhe poshtë ekranit tuaj, dashur miq. Sara në të momentet të ndihmoj me foton e Enea Arigjiut, 22 vjeç, vendlindja Korç, u largua nga Korça, dashur miq, pikërisht në datën 4 dhjetor dhe humbi çdo lloj kontakti me familjen mëngjesin e 11 janari. Telefonatën e fundit ai ka realizuar me babain, duke i treguar se do t'i niste një shumë parash dhe më pas telefoni rezulton i fikur. Zoti Vath, unë të premtoj që të gjitha informacionet që do vinë në studion e emisionit pa gjurmë, padyshim që do i verifikojmë.
do i verifikojmë, kemi nisur tashmë edhe një email ambasadës tonë, me shpresën që do na vi shumë shpejt përgjigja, dhe na vi një përgjigje për të arritur në gjurmët e djalit tuaj. Unë vetëm atendu, vetëm përgjigjen ta marrë vesh. Vetëm ta marrë vesh. Se ku nodhët, ku s'nodhët. Se nuk e barballojmë dot më. Jam i sigurt që bashortja nëna e Enes është duke na ndjekur në këto momente. Nuk e barballojmë dot më. Nga e keqen të keqen e vajti. Ne nuk e barballojmë dot. Punuroj që ai të jetë mirë, dhe nëse është pasekur, e rëndësishme është mos ka ndodhur diçka e keqe me fatin e tij, por dua ta mbyll me një mesazh që ndoshta mund t'i dëtosh djalit, miqve të tij, ata që kanë informacion, sepse thjesht fakti që ai ka fikur telefonin dhe sumen telefon, diçka ka ndodhur, ai e ka të pamundur të telefonoj. Mund të jetë versioni që ne dyshojmë që është pasekurave, por mesazhin që do përcjellin nga studio Emsonit Pajtor. Kush e din vetëm t'na marrin telefon, vetëm t'na hapin një alarm të mirë, thotë ore, është këtu apo është aty, vetëm të ndu për njerëz. Na thonë një gjë të mirë pak më. E ta uroj me zemër, të ndodhi sa më shpejt, sepse më tregove që jeton në kushte të vështira ekonomike. Dhe sigurisht më vjen shumë keq ku një pjesë e mirë e personazheve më tregojnë para studios në studio që kanë marrë para borxh për të udhëtuar nga vendi ku jetojnë dhe për të ardhur këtu në kryeqytet. Do mbetemi bashkë në kontakt. Mirë, kalojmë në reklama dashumish, rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rithyer në studio dashumish dhe pas rastit 22 vjeçarit nga Korça që ka humbur kontaktet me familjen pikërisht në datën 11 janar nga Gjermania, do të vazhdoj me tjera histori dhe në fundjavë dy foto kanë qarkulluar në rrjetet e ndryshme sociale, dy persona të moshuar të cilët janë gjetur, njëri në Durrës dhe tjetri në qytetin e Korçës, që kërkojnë familjen dhe duke që kanë probleme me shëndetin e tyre. Do të shfaq foton e parë me shpresën që mund arrim të gjejmë familjen, bëhet fjalë për një zonjë që quhet Xhevrie dashumish. Jeni duke parë foton, kjo zonjë e cila mund tjetë për afërsisht 70 vjeç, quhet Xhevrie dhe ndodhet në qytetin e Durrësit, është gjetur nga banor të ndryshëm në qytetin e Durrësit, të cilët kanë kërkuar ndihmën e emisionit pa gjurëm për të arritur t'i gjejmë familjen. Prej disa ditve, kjo zonjë e moshuar merr ndihmën nga qytetarët e qytetit të Durrësit. Nuk e dim nëse dikush mund ta ketë denoncuar dhe ta ketë dërguar në polici, uroj dhe shpresoj të bëhet në ditët në vijim, por ajo ndryshon zonat, rrugicat, lagjet në qytetin e Durrësit. Nuk e dim nëse është nga qyteti i Durrësit, ka probleme me sklerozën, është pyetur nga qytetarët, ata cilët na kanë telefonuar dhe na i kanë sjellë të foto për të treguar të dhëna se kush është familja e saj, vendi ku ka lindur, por nuk përgjigjet, vetëm tregon se emrin e ka Xhevrie. Kaq tregon. Unë bëj thirrje nëse dikush e njeh të zonjë të moshuar e cila prej disa ditëve endet rrugëve të qytetit të Durrësit, kërkon familjen, por për shkak të sklerozës e ka të pamundur të kujtojë moshën e saj dhe të kujtojë antarët e familjes. Por gjatë fundjavës një tjetër foto, më saktë një video që është përndar në rrjetet sociale të një personi në qytetin e Korçës, i cili flej jashtë. Jeni duke parë këtë video, një video të një të moshuari, le të themi, ende nuk e di moshën e tij, ndoshta mund të jetë jo më shumë se 70 vjeç, që fle në lagje të ndryshme të qytetit të Korçës, në këto temperatura të ulta, ka probleme me sklerozën, nuk jep shumë të dhëna, vetëm thosë se quhet Bashkim Zariçi. E kemi videon me audio dhe le ta dëgjojmë zërin e këtij personi që nuk dihet kush është familja. Po kë, si e ke emrin? Bashkim Zariçi. Bashkim Zariçi? Ëh. Nga vjen? Sa herë do ta shpjegoj? Nga Korça. Po ke hum rrugën apo çfarë? Po rrugën o dëm në shatë. Si e ke emrin? Bashkim Zariçi. Bashkim Zariçi? Ej. Nga vjen? Sa herë do ta shpjegoj? Nga Korça. Po. Po ke hum rrugën apo çfarë? Po rrugën o dëm në shatë. Si e ke emrin? Bashkim Zariçi. Bashkim Zariçi? Ej. Nga vjen? Përgjigje që quhet Bashkim Zariçi, në fakt ai duket që ka probleme sepse vetëm thjesht i pohon pyetjet më pas, ai e pyet nëse je nga Korça dhe ai thot po jam nga Korça dhe nuk dallohet ose nuk dëgohet qartë ajo fjalia e dytë që ai thot, por personi që e ka bërë këtë video tregon se ka probleme dhe ai me sklerozën, prej disa ditëve ai është shfaqur në qytetin e Korçës ku fle jashtë në zona të ndryshme, duket nga kjo video ka një batanie në këto temperatura të ulta. Ju bëj thirrje edhe për këtë zotëri dashumish, kush e nje të lidhe direkt me studion e emisionit pa gjurmë. Ndërkohë, dua foton e të dyve, për të përsëritur edhe njerë të dhonat e dy të moshuarve që enden rrugve dashumish.
është Xhevaire, nuk i dihet mbiemri, e cila endet prej disa ditëve në qytetin e Durrësit dhe nuk e di kush është familja e saj, ajo vuan nga skleroza, mund t'i jetë diku te 70 vjeç apo diçka më shumë, thjesht bazohemi vetëm nga fotoja. Ndërkohë kemi dhe Bashkim Zariçin dashur miq, një tjetër i moshuar në qytetin e Korçës që endet rrugëve dhe flet jashtë dhe nuk dihet asgjë për familjen e tij. Nuk e dim nëse emri që ka treguar që quhen Bashkim Zariçi dhe jam nga Korça janë të vërteta se të dy këta person kanë probleme me sklerozën. Mund t'i larguar nga banesa e tyre dhe mund të kenë përfunduar kështu rrugëve. Ju bëj thirrje dashumish, nëse i njihni, direkt mund të lidheni me studion e Emsonit pa gjurmë, vazhdimisht i jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Mirë, do të vazhdoj në këtë momente me një tjetër denoncim. Në fundjavë një video e një zotërie mbërin pikërisht në numrin e studios e Emsonit pa gjurmë, ku kërkon që unë këtë video ta shfaq. Do ta shfaq, e ndjekim dhe rikthehemi. Përshëndetje zonja Odeta, quhem Enver Mia. Sot është një ditë e veçantë për mua se djali im Endri mush 20 vjeç. Falë misionit tuaj, desha me i dhën një mesazh drejt për drejt. Ju lutem nëse është mundësi më kontaktoni. Ju faleminderit. Më ka telefonuar gjatë fundjavës dhe më sakt më ka nisur një video që për fat keq nuk e dëgjuam. Sot në datën 20 shkurt djalit i ka ditëlindjen dhe ai ka humbur çdo lloj kontakti me djalin pas divorcit prej vitit 2005. Ai nuk ka asnjë informacion për të biri dhe donte ta uronte nëpërmjet studios së Emsonit pa gjurmë ditëlindjen. Mirë, unë do lidhem në këtë momente pasi e kemi numrin Enver Mia, si cili jeton në Gjermani, do lidhem dhe ta bëj këtë urim live për të birin që ka humbur kontaktet me shpresën që ai mund ta ndjeki, mund të reagojë dhe të lidhet me babain e tij. E kam zotin Enver Mia dhe përshëndes. Enver, të përshëndes. Përshëndetje Odeta. Në fakt, në pamundësi për ta dëgjuar atë video që ti më nise, fatkeqësisht teleshkuesi nuk arriti dot ta dëgjonte, por unë e di shumë mirë çfarë ke treguar në atë video. Ti këmbgule që në një ditë shumë të veçantë, siç është data 20 shkurt, të bëje një urim për djalin tënd që ke humbur kontaktet. Po. Si quhet djali juaj? Djali im quhet zonja Odeta, djali im quhet Endri Mia. Endri Mia. Sot? Po. Po. Sot mush 20 vjeç. Ka 18 vjet që nuk e kam pa me sy. Qoftë edhe një foto të atij nuk e kam. Edhe nëpërmjet jush që më dhat këtë mundësi, du me ju uru edhe 100 pranvera të lumtura. Zoti e rujt kudo. Zoti plësof çdo dëshirë në jetë. Kam edhe dy mesazhe të tjera. Një mesazh falëndërues për ish bashkëshorten time që e ka rrit. Nuk ja mohoj. Shumë mirë e ka bërë që e ka rritur, po kam edhe një mesazh tjetër që e kam majt 18 vjet larg meje. I bëj thirrje nëpërmjet jush, i bëj një thirrje që ta kthej thikën nga vetja. Ta bëj thikën me dy presa, ta kthej thikën edhe njërë nga vetja. Edhe të shofim sa i dhimë se të mrapa edhe asaj. Me gjitha të, faleminderit për jush, Zoti ju bekoft edhe juve, Enver, edhe ati ju uroj 100 vite të lumtura. Enver, edhe unë të uroj të bëjt 100 vjeç djali, a i sot mbush 20 vjeç, që nga një djali rritur dhe kuptova po, që ti ke humbur zhvilloj kontakti me të që në moshën 2 vjeçare, po, që do thot a i nuk të nje. A i asë nuk më nje, a i është komshi, është me vajnë tim në Fushkruj banon, a, kam bërë gjithë ato përpjekje, kam shku me ta ku ke shkolla, nuk më kanë lënë, mrapa kanë fillu kërcënimet, vajta të Ardit Gjebrea i kërkova që ndoshta thash do ma sjellish ke rubrika, ka një mesazh për ty, aty më erdhi vjeri me ish vjerën time, asa të nuk e solën prapa aty, sa her kam bërë përpjekje me ta ku, nga ana atyre kanë vazhdu kërcënimet që mos e kërko. Tani un kam të drejtat e mia se ai përkundrazi është. Patjetër që ti ke të drejtat e plota. Ke drejtat e plota për të njohur djalin tënd. Oh. Unë uroj dhe shpresoj që nëpërmjet kanalit të Report TV ai ta marrë këtë mesazh, por jam shumë e sigurt i dashur Enver që edhe nëse nuk është duke na ndjekur live në këtë momente, ai do njoftohet që babai i tij ka dalë tek emisioni pa gjurmë dhe e ka uruar për ditëlindjen dhe i ka dhënë një mesazh. Faleminderit për jush edhe Zoti ju bekoft edhe juve. Të falenderoj, të falenderoj.
Zoti Enver, që të pata në këtë lidhje dhe uroj të bashkohesh sa më shpejt me djalin tënd, Endri Mia, që sot ka ditëlindje, mbush 20 vjeç dhe jeton në Fushkruj dhe fatkeqësisht prej 18 viteve babai nuk e shikon dhe nuk arrin dot realisht të ketë prindëruar dhe ta ketë rritur me dashuri djalin e tij. Mirë dashumish, në këtë momente do të kalojmë në një informacion që pas kam rritur për burrin nga Korça, më njofton redaksia e Pajgjurmit që kam rritur një informacion në këtë momente për fotot që ne shfaqim. Njëra ato dy foto, regjia ju lutem, foton e Gjevrijes dhe bashkim Zaricit, dy persona të moshuar që ende në rrugve pikërisht të qytetit të Korçës dhe të Durrësit, që nuk dihet asgjë për familjen e tyre. Por më njoftojnë që kanë pritur një informacion pikërisht për bashkim Zaricin, do kemi një lidhje telefonike, një dëshmitar i cili pretendon se e një bashkim Zaricin, uroj dhe shpresoj që të na japi lajme informacione, apo ndoshta mund të jetë vetë familjari i tij. E kam lidhje telefonike? Mi jepni një shenjë. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë, falenderoj që të kanë këtë lidhje telefonike për të na dhënë informacione për të moshuarin me emrin Bashkim Zariçi, i cili endet rrugëve të qytetit të Korçës. Po. Ai është nga Bishti, nuk është nga Korçë. Edhe një herë se nuk u dëgjova, ju lutem? Ai është nga Bishti, nuk është nga Korçë. Është nga Bishti. Po. Por ka përfunduar në Korçë realisht dhe videoja që ne sapo dham në këtë momente është xhiruar në qytetin e Korçës. Ai është nga Bilishti, po kush është familja e tij? Ata janë të divorcuar dhe ai jeton vet. Është i divorcuar. Po. A ka fëmijë ky zotri? Ka një tjetër të vonë ka këtu, e ka jashtë tek. Po familjarët të tjerë e kuptoj që ka divorcuar dhe familjen e tij e pas ka humbur, por familjarët të tjerë, vlezër, motra? Jo, i ka, nuk e jo, nuk e, e jo thjesht, e jo si njëri, po se qarë ka, se qka, jati, jati, e jem e gjatë dhekur. Prindit i kam vdekur, dhe për shkak të moshës që ai ka normalisht një llogaritje thjesht dhe kuptohet që prindit janë larguar nga kjo jetë. Por ju na deklaroni se është nga Bilishti dhe është i divorcuar. Dhe ka përfunduar i vetëm në këtë gjendje. A i s'kom, Bili s'kom nga jetë. Ka vite që bën jetën e një enda caku? Po, ka shumë vite. Ka probleme me shëndetin e ti mendor, apo? Po. Dhe na vika keqë realisht që nxjerrin foto të tilla dhe nuk arrim do të gjejmë familjen. Ndërkohë këto të dhëna që ti na dhe na tregove që ai është divorcuar, por është bërë baba, uroj që vajza apo djali, më the? Djali, djali. Djali, uroj që djali ti të na ndjeki në këto momente për të bërë diçka për babain e ti, i cili pas ka kohë që ende të rrugve, si në qytetin e Devollit, por edhe në Korçë, aty ku ndodhet aktualisht, dhe janë banorët, janë qytetarët e Korçës, ata cilët e kanë ndihmuar me ushime, apo qoftë dhe me batanie, dhe të flesh në këto net të ftohta jashtë, dhe sidomos në Korçë. Urojmë nga institucionet që dikush të reagojë që dhe bashkia e Korçës, siç ka ndodhur në kryeqytet, që bashkia e kryeqytetit ka vendosur streza për këta njerëz që ende në rrugëve për të marrë ushimin dhe për të fletur në këto ditë të ftohta, uroj që të ndodhi e njëjta gjë jo vetëm në Tiranë, në kryeqytet, por në të gjitha qytetet e Shqipërisë për këta njerëz që fatkeqësisht për ironi të fatit përfundojnë kështu rrugëve dhe nuk kanë familjar. Nuk kanë të ardhura dhe flen aty ku ti zërë nata dhe janë qytetarët e ndryshëm që i ndihmojnë. Zonjë, unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike. Kalofshi mirë. Të falenderoj, zonjë. Ndërkohë që uroj dhe shpresoj që të marim lajme dhe për zonjën Gjevrije, zonjën e moshuar e cila është gjetur në qytetin e Durrësit, nuk jep të dhëna, është pyetur nga qytetarët se si e ka mbi emrin, sa vjeçësh vendlindja e saj, por ajo nuk ka folur, nuk ka dhënë shumë detaje dhe ka probleme me sklerozën, pra ka mund të ketë probleme dhe me shëndetin mendor, ne nuk e dim këtë gjë ta themi sakt, por thjesht nga ata që na kanë komunikuar dhe na i kanë sjell këto foto edhe video. Uroj dhe shpresoj të gjejnë familjen edhe të moshuarës Gjevrije e cila endet në qytetin e Durrësit. Mirë, në këtë momente do të kaloj në një tjetër histori, një histori realisht është trajtuar shumë gjatë në studion e emisionit Pajgjurëm, por personi në fjalë që ne kemi trajtuar ka ndruar jetë dhe bëhet fjalë për 22 vjeçarjen nga Kenia, dashumiq, e cila ndroi jetë vetëm përpara pak ditëve në vendlindjen e saj. Një ngjarje që tronditi
të gjithë ne gazetarët që u morëm historinë e saj se si një re kishte ardhur në Shqipëri, ishte punësuar në një kazino dhe persona ende të pa identifikuar e hodhën nga balkoni ku ai jetonte në një hostel. Ndërkohë që Prokuria e Tiranës ka nisur një letër porosi në Kenya për të bërë autopsia dhe ditën e sotme, vetëm për pak minuta, ora është 4:44 në këto momente, rreth orës 5 do të jetë një protest përpara Prokurorisë së Tiranës, pikërisht për të vendosur drejtësia për këtë 22 vjeçare për këtë krim makabër. Ne do ndjekim një përmbledhje që kemi bërë për Join, për të ndjerën Join dhe rikthehemi në studio pasi është Freardi përpara prokurorisë për të na dhënë detaje për këtë protest. Në një kohë kur vdekja e Joja Oko ende s'ka autor pasi u dhunua barbarisht dhe u hodh nga kati i dyti banesës ku jetonte në rrugën Pandeli Evangjelin e Tiranë, sot do të mbahet një protest për para prokurorisë të Tiranës. Protesta do të zhvillohet në orën 17 dhe do të kërkohet drejtësi për vrasjen barbare të 22 vjeçares nga Kenya, e cila kishte ardhur për të punuar në një kazino në Tiranë. Por rrethanat si ka ndodhur ngjarja ende janë mister. Në një apel në rrjetet sociale, shoqja e saj, e cila mbërriti me të në Tiranë, thotë se ai person që e dhunoi është i lirë dhe nesër mund të dhunoj një tjetër vajzë. Ajo bën thirrje që të bashkohemi për të kërkuar drejtësi në emër të familjes së miqve. Kujtojmë se Prokuroria e Tiranës i ka dërguar letër porosi Prokurorisë së Kenias dhe i ka kërkuar që t'i vënë në dispozicion autopsinë që i është bërë 22 vjeçares në morgun e spitalit ku ndroi jetë. Kjo kërkesë vjen në kuadër të hetimeve të prokurorisë për vdekjen e Joja Oko. 22 vjeçaria ndroi jetë në Kenya, ndërsa lajmi u konfirmua nga nëna e saj Rutha Bongo për Report TV. 22 vjeçaria u largua nga Shqipëria më 25 janar të këtij viti, drejt vendlindjes për të mjekuar në spitalin Kenyatta në Kenya. Joy u largua nga spitali traumës në half koma, pra gjysmë koma e pavetëdijshme. Kujtojmë se që prej 14 gushtit të vitit 2022, vajza nga Kenya u shtrua në kurim në spitalin e traumës, pasi u dhunua brutalisht dhe u hodh nga kati i dytë i banesës, ku jetonte në rrugën Pandeli Evangjeli në Tiranë, megjithse ngjarja është ende e mbuluar me mister. Rasti i dhunimit të 22 vjeçares solli në Tiranë dhe përfaqësues të ambasadës keniane në Rom. Ata diskutuan me nënën e Joy, mjekët që u kujdesën për të rënë në spital dhe më pas u takuan me efektivët e policisë që po hetojnë ngjarjen, të cilët i kanë çuar në banesën ku ndodhi dhunimi brutal i 22 vjeçares. Mëngjesin e sotëm ne jemi lidhur me nënën e të ndjerës, me zonjën Ruth, e cila realisht e ka të pamundur të jetë fizikisht për të qenë pjesë e kësaj proteste dhe për të ngritur zërin fort përpara drejtësisë shqiptare që të zbulohet ngjarja e rëndë, ajo që ndodhi me vajzën e saj që fatkeqësisht humbi jetën vetëm përpara pak ditëve. Gazetari Freart Rista ndodhi përpara prokurorisë dhe unë më njëherë përshëndes. Freart, përshëndetje. Përshëndetje Odeta, siç e the ti, ndodhem përpara prokurorisë të Tiranës, në institucionin i cili sot shërben si një simbolik nga qytetarët që kanë thritur një protestë e cila do të mbahet pas pak minutash në orën 17. Kjo është protesta e dytë që zhvillohet në kryeqytet për 22 vjeçaren keniane Joja Bongo, pas protestës që u zhvillua pak më parë në drejtorinë e policisë së Tiranës. Pse është zgjedhur pikërisht prokuroria e Tiranës, pasi qytetarët mendojnë se e gjithë ngërçi ndodhet në këtë institucion. Pra, problemi ndodhet në këtë institucion dhe diçka çalon këtu. Atëherë, siç shihet pas shpinës sime, ende nuk janë mbledhur qytetarët. Vetëm pak minuta na ndajnë. Duhet të thoja që Prokuroria e Tiranës ka nisur një letër porosi për Prokurorisë së Kenias për rastin e 22 vjeçares Joy Aoko Abongo. Ka kërkuar autopsinë e saj, e cila është bërë pasi ajo ka ndërruar jetë. Dhe kjo autopsi, pra kjo letër porosi, është nisur në vijimësi të hetimeve që policia dhe prokuroria e qytetit të kryeqytetit po zhvillon për 22 vjeçaren Joya Aoko Abongo. Duhet të thënë Odeta që Jo, ti ke pasur kontakte me mikeshat, me një pjesë të mikeshave të Joy dhe mëngjesin e sotëm njëra prej tyre ka reaguar pikërisht për shqiptaren.com e cila ka deklaruar që personi që vrau Joy është i lirë dhe duke qartë flitet për gjininë mashkullore që Joy është vrar nga një mashkull shqiptar. Po, Deta, ka që një deklarat e fort, ajo që ka mezuar më gjithin e sotëm. Janë disa mikesha të Joy të cilat kanë bërë thire që qytetarët, po, janë disa mikesha të 22 vjeqarës që kanë bërë thirje që qytetarët shqiptarë t'i bashkojnë. Me gjitha të personi vajza që ju po përmeni, edhe ajo që e të Joy, mbanë të njëti në emër me të ndjerën,
ka dhënë këtë deklaratë të fortë. Pra, ajo ndoshta, ajo mund të di diçka dhe lidhet dhe me faktin që pikërisht Joy, pra Mikesha e të ndjerës, u largua vetëm pak ditë më parë nga Shqipëria drejt vendlindjes së saj. Unë nuk dua të aludoj, por ndoshta ajo di diçka përderisa aludojmë, por ne do themi frar, maskullore, frar të lutem, është shumë e rëndësishme. Ne nuk do aludojmë, pa dyshim, një gazetar profesionist nuk aludon, por ne do themi çfarë ka thënë ajo për studion e emisionit pa gjurmë. Ajo ka deklaruar kush ka qenë i dashuri i Joyt këtu në Shqipëri dhe kush ka qenë personi që i solli probleme Joyt. Këto janë fakte shumë të rëndësishme të thëna nga Mikesha e Joyt për studion e emisionit pa gjurmë. Po, ajo ka dëshmuar. Po? Po, ajo ka dëshmuar pa gjurmë dhe krahas dëshmisë që dha për sa i përket një shoferi taksie që e përndiqte sepse kërkonte lidhje intime me të, ajo ka dëshmuar edhe që Joy ishte e lidhur me një person i cili ishte një biznesmen i fuqishëm në shqiptar, një biznesmen i fuqishëm, por që jetonte jashtë shtetit. Dhe për sa kohë ajo ishte drejtuar gjinisë maskullore, pra ka thënë që ai person gjendet i lirë, dyshohet se ajo mund të di diçka lidhur me ngjarjen e rënë të 13 gushtit 2022. Ti të vazhdosh të qëndrosh aty pranë prokurorisë për qenë pjesë e protestës dhe në emër të emisionit pa gjurmë, jo vetëm si gazetar, por edhe si njëri i cili i drejtohet dhe thërret, do na përfaqësosh dhe ne pa dyshim prokurorisë për të zbardhur pikërisht të ngjarjen e rënë të 22 vjeçares. Të falenderoj frard. Uroj dhe shpresoj që ngjarja e Joy të zbardhe sa më shpejt, me nënën e saj jemi vazhdimisht në kontakt për t'i përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet pikërisht çfarë ndodh këtu në Shqipëri me dosjen e të ndjerës Joy. Mirë, kemi ardhur në fund të dashumish, nuk kam minuta më në dispozicion, por më shkruan këtë momente Elda që duhet të nxjerr edhe një herë pasaportën e Enea Arigjiu se pas ka mbritur një informacion nga Gjermania. Edhe një regjia të nxjerrë pasaportën e 22 vjeçarit nga Korça. Enea Arigjiu, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 11 janar të këtij viti, vetëm përpara pak ditëve dashumiq nga Hanovri i Gjermanisë, ndërkohë ka mbritur një informacion, uroj dhe shpresoj që të kemi lajme të mira për Enea Arigjiun. Mirë, ne bashkë takohemi nesër, mos haroni live ora 16 këtu në Report TV. Mirupafshim.